Padyshim që mundemi me konstatu të gjithë se ka një ndryshim rënjësor të situatës, të realitetit në teren, kur krahasohet periudha para ndërhyrjes së policisë edhe pas mandej në kuadër të kësaj situata dhe rasti i Bojnskës, sepse gjithë e dim që angazhimi policor ka fillu shumë më herë se sa që kur ndodhi Bojnska. Mirë pa, ka qenë kapërcimi i madhë, data e sot me para një viti, ka qenë ajo që e ka dhënë vullë këti ndryshimit madhë që ka ndodhë në teren. Nuk mund të mos ta përmendi këtu sakrificën e herojt të Kosovës, rështerit Afrim Bunjaku, e cila bashkë me edhe veprimin vetmohues, jo vetëm në atë ditë kritike, por në vazhdimësi e deri më sot, të kolegëve të ti, ka mundësuar që veri jo, por jo vetëm ai të frymoj lirisht dhe të mos jetë më nën kërcënimet e grupeve të organizuara kriminale terroriste. Kjo vlen, them në radhë, po për vetë qytetarët e Veriut. E natyrisht që këtë ka mirëpritur edhe publiku i Gjeri Kosovës dhe jo vetëm. Mendoj që kjo datë e re në historinë tonë mundet edhe më shënuesi një farë fillimi i ri ku ky fokusimi i te i theksuar në çështjen e Veriut duhet gradualisht të zvoglohet dhe shpresoj që në mandatin e ardhshëm të qeverisë të kemi më shumë mundësi e kohë që energjinë tonë, vëmendjen tonë, jo vetëm si qeveri, po edhe si shoqëri e shtetë. Ku pretendon ti që ka me pas një mandat dytë? Jam kogja i sigurt që do ta kemi edhe mandatin e radhës dhe besoj edhe shpresoj që do tjetë i merituar. Por do të them që Bojnska ka qenë pra momenti kur kërcënimet e sigurisë të cilat kanë buruar nga vetë territori Kosovës e të mbështetura gjithmonë nga Beogradi, janë eliminuar dhe tani është hapë mundësia pra që të fokusohemi më shumë në çështje tjera, në çështje zhvillimore, në çështje të demokratizimit të mëtejshëm të shoqërisë sonë dhe ta mos e kemi atë hipotekën ngulfaqe të Veriut që që kemi pasë që 25 vjetë. Murat? Po, unë shoh si gjendjen që kanë rruë për 100 shkallë, të mundë siguria, është një gjendje të cilën po ta krahasoj me vitet 2002, 3, 4, ku im konë zyrtor në atë pjesë, është diametralisht e kundërt. Popullata në veri nuk e shohin policinë tonë si kërcënim, sado që nuk janë zëshëm të flasin publikisht. A ki bisedu me krejtë që po e din? Bisedaj,